Gjuaj në vrim, gjueti në vrim, të dy garuësit i kanë nga... Gjuaj dhe godit. Nga djetë jastek, kjo është një lojë për burra. Hajde! Në të portë prapa? Hajde! Ekipi parë... Nështë ta keni fatë. Hajde, hajde. Hajde. Filoj dhe ekipi një avanzi. Ladies first. Ladies first. Pret, s'kena kohë. S'kene voj mo... Loja po filon. Për... 5. Kjo loj i ka 5 pik. 4. 3. Po keni mundësi mund dru, 3 lojtarë. 1. Giri, mund është edhe... Loja starton. E trojmë tani ekipin e... Shkupianve, çfarë do të bëjë tentimi i parë i sakt nga 3 troja. Trojmë Fisin tani. Fisi gjuar që nëtë. Loj. 2 tentime të sakta, tani Ademi. Ademi, mëste prish dorë. Ademi trojmë. Çfarë do të bëjë Ademi... Ademi si Ademi. E, vetë pashë. Ja, ja, Ademi. Petet në dy shënime, trojmë tani sërish 3 troja në tentimin e 4 për ekipin e ti. I pas akte dhe 3 troja. Hajde, më bi, hajde, hajde. Shkoj me Fisin tani. A mund që tash me shtit e 3 atone? Qo se dënë, mundem e me ti largu. Apo dënë kështë një? A nëse i shtin? A nësë i shti? Kjoan, bjozon i shti, gaj. Shohem Fisin tani qëfar do të bëj. Se të rikë njëna tjetër. Fisi po të ndonë të shënoj të trijat, mirë po nuk arita dhe këta. Dritro Gjuan sërish dhe... Hajde, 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 hajde. Qëllon një, dë! Hajde, bila e tjene. A e thoni se me ilë është. Ashtë, miro, Adem, leja aty. Leja, leja, ta është Fisi e bjefosh. Vetëm e 3 gjuajtje i kanë ekipi i teatrit Shkupit. Edhe 3 gjuajtje vra 4 të sakta. Dritro, dritro. Gjuan, dritroja sërish më i sakti nga ekipi ti 4 të sakta në betur. Dhe ja tentimi fundit për Fisnikun. Pipi, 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 se o tuar. Shohem qëfar do të bëjë Fisniku këtu. Bravo! Shushka i zi. 10 tentime, 5 shënime për ekipin e teatrë Shushka. Bravo, bravo, bravo. Ja, bravo, bravo. Tani kemi ekipin e Prishtines. Ati këshim posta jas tek të kuq. Ja, ta ma të letë. Loja po filon. Gjise, 10 gjujtje. 4. Për shëndrim e kiti Prishtines. 1. Gjëllaja. Loja starton. Loja fillon. E tani virusi me tentimin e parë. Vazhdojmë. Hajde. Ja. I pas aktër virusi me tentimin e parë. Shpëtimi. Jo, jo. Shpëtim. Shtima prema nesën të majtë bëmbje me gjumë. Ekipi i aktore Prishtinas do të shënojmë 5. Apo më shumë një shënim fenomenal nga shpëtimi. Një edhe kash. Florentina, më zgjuj ma. Florentina. Bravo, Flona. Duhet më shumë fuqi. 5. Virusi gjuan sërish, edhe njerë shumë. Virus, shkone shumë, Amir, virus. Shkone fushova. 4 gjuajtje vetëm një e sakt. Trojmë tani Qalaku. Për pak të qëlloj edhe njerë. Gjata do të ketë. Një edhe të arë shumë, vete. Do të një me umë. Ja, pra Florentina me dorën e djallë. Florentina gjuan. Bravo! Tri të zhëlluara për Prishtinën. Tidash. Duhet të zhënojnë edhe dyherë për të barazuar me ekipin e kush. Shkoj se zdi, shkoj se zdi. Bravo, Virus. Bravo. Virus i zhënon 4 për Prishtinën tani. Shpëtimi e ka radhën me dorën e ti të majtë. Ski. Mira, shpëtim mira, i kemë edhe dyshtin. Shpëtimi dobet. Dobet shumë. Skifter, mësë më fëllë për ndorë, ku i? Kallinja, Florentina, që kene bojma shumë? Bravo. Florentina, edhe më dobet. Gjujtja e fundi. Mirë, kjo e më fundi. Dhe tani që qka varet nga shpet e virusit. Bravo! Që e parazan rezultatin? Vitoria parazin, bol. Florentina, ti, ti, shpovedojnë. Parazot rezultati, pikët ndahen. Ama, di që është dojnë? Do të në lojnë e stiga, po? Në lojnë e burave, fitë e Florentina. Jo, pëta,
interesante, ha? Ti fitove, bravo. Qere, jo, dashtë burdoz. I shpëtove burro, i shpëtove. Në shpëtoj. Pra, ama të dy ekipet shënuan njët, piket i ndajmë, të dy ekipet vitojnë nga 5 pik. Aha. Do më thamë 25 dhe. 5 pik, ndërsa rezultati për gjithë shumë është 25 me 10 për ekipin e Teatrit Prishtinës. Bravo! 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 Bravo